Arrin Micit përpret me gjitha të sërish është me topin Selmani. Arkimi është në zonë, gjuajtje me kokë, rëshqet për tjere dhe është 0-1. Ahmed Januzi kundërish skuadrës e ti shënën. Qfar goli në minutën e 5 kalan në skuadra e Lapit në e përsi. Nga një arkim nga krau i djathë. Minuta e 6. Më saktë minuta e 6. Në e përsi skuadra e Lapit për balë Prishtinës. Dhe shojmë edhe njerë këtë moment, shikoni harkimin e Selmanit me të majtën. Ishte i vetëmuar aty Januzi dhe kjo rëshqitje për tjerit Nika, base i ndaloj që të bëjtë pak të një tentim për të pritur këtë gjuajtje. Shini betin brapa dhe gjuajtja e Ahmed Januzit e sakt mesin e dy futbolistëve nuk u markua mirë dhe kjo u dënua nga...